Simptomat e përgjithshme varësisht se alergjia mund ta përfshijë secilin sistem të organeve. Kemi alergjitë në ushqime që manifestohen me barkçitje, me frymje barku, që mund ngjaj me intolerancë ushqimore, mund ngjaj me infeksione të ndryshme, na përzihet në procesin diagnostik e kështu me radhë. Por edhe alergjitë që manifestohen në sisteme tjera, të zonë alergjitë e frymarrjes, në sistemin e frymarrjes, qoftë nga pluri i shtëpisë, që po themi, apo edhe nga polenet, përfshin një gamë të madhe të simptomatologjisë, duke filluar nga rrjedhja e hundëve, nxënja e hundëve, probleme me frymarrje, kollitje të shpeshta, teshtima të shpeshta serike që bijnë në sy dhe e shet që nuk janë teshtima normale që secili prej nesh mund t'i ketë, kruarje qiellzës në pjesën e brendshme, kruarje veshit, kruarje fytyt, lëtimi syve, ajtje syve, e kështu me radhë, pra një mori simptomash të ngjashme. Papriashtu këtu edhe problemet eventuale me lëkurë, sikur që këto alergjitë, pra mund të manifestojnë edhe krumje lëkurore, skuqje lëkurore, kështu me radhë, e po ashtu edhe alergjitë ushqimore, siç e tham në fillim, përveç aspektit gastrointestinal apo sistemit gastrointestinal me barkçitje, me frymje barku, e kështu me radhë, që mund të imitojnë infektime të ndryshme të karakterit që të kërkojnë tretmane infektive, po megjithatë ka edhe ato probleme me ushqimet që manifestohen me, si themi në gjuhën popullore, me pushra, me skuqje, me krumje, me ushqime të ndryshme. Po ashtu edhe reaksionet në blet, ta zonë alergjitë, në reaksionet në blet mund të jenë jashtëzakonisht të rrezikshme, manifestohen me probleme në frymarrje, me ato që e njohim në mjekësi anafilaksi, që është gjendje jashtëzakonisht urgjente dhe jashtëzakonisht kërcënuese. Po ashtu edhe alergji tjera në medikamente, përfshin skuqje lëkure deri te probleme me frymarrje që në faza të caktuara emergjente. Po, gjithsesi emergjente dhe shumë kërcënuese.